Shteti Islamik po riorganizohet në Irak 2 vite pasi humbi territorin e fundit që kontrollonte në këtë vend. Paralajmërimi vjen nga zyrtarët e inteligjencës kurde dhe perëndimore, të cilët thonë për BBC-n se sulmet e Shtetit Islamik po rriten. Sipas Lahur Talabanit, zyrtari lartë kurd i antiterrorizmit, militantët janë tani më të aftë dhe më të rrezikshëm se Al-Qaeda. Ata kanë teknika më të mira dhe kanë më shumë para në dispozicion. Janë në gjendje të blejnë automjete, armë, ushqime dhe pajisje. Po vëmëresa, aktivitetet e grupit po rriten dhe ne mendojmë se faza e rindërtimit ka përfunduar. Sipas shefit veteran të inteligjencës, drejtuesi një prej dy agjensive të zbulimit në Kurdistanin irakian, tani po lind një tjetër lloj ISIS-i, i cili nuk kërkon më të kontrollojë territore, por që vepron në mënyrë të nëndhëshme. Ai paralajmëron se organizata terroriste mund të ushqehet nga trazirat në kryeqytetin e Irakut, Bagdad. Një raport i forcave ushtarake të rajonit të Kurdistanit thotë se radhat e ISIS-it në zonë janë shtuar me gati 100 luftëtarë, të cilët kanë kaluar kufirin nga Siria. Zyrtarë të shërbimeve sekrete besojnë se Shteti Islamik numëron rreth 10.000 anëtarë në Irak, gjysma nga të cilët janë luftëtarë, ndërsa të tjerët celula të fjetura dhe simpatizantë. Edhe komandanti i lartë ushtarak amerikan i Irak, generali William Sealy, thotë se ISIS po përpiqet të ringrihet, e megjithatë grupi po përballet me një reagim më të fortë nga forcat e sigurisë kurde dhe irakiane, që sipas tij janë tani më të mirë trajnuara. Thank you.